Sa e vështirë është për ju të luani me baban trajner, të futesh në fushën e lojës, qa loj ndjesie të jep? Shiko, ne kemi kohë që merim me këtë sport, më kupton, dhe kam pasur një eksperiencë dikur me babain që kam pasur trajner tek ekipi të rinjve të Teutës. Edhe të them të drejtën, jemi profesionista, nuk kemi as pak problem. Okej, respekt për të rinjt, po jeni ekipin e parë, jeni biznes superiore, gjithë kamera, gjithë fokusi, gjithë gazetarët thon Kapllani në fush, babai në pankin. Sigurisht, ja thashë pak më parë, jemi në një nivel profesionist tani edhe unë mundohem hyn në fush pas një lloj presioni sepse luaj, nuk e kam atë mendjen që kam babain trajner, thjesht duhet të jap maksimumin për ekipin, për veten time. Okej, okay. Kur vajtet Erzeni, doje të shkoje ta kishe babain trajner apo nuk donte ai që të kishte ty në fush? Shiko, rrethanat erdhën që unë shkoja tek Erzeni sepse ato më kishin kërkuar dhe pak më përpara, domethënë në mërkatën e verës, më kupton, edhe rrethanat erdhën që unë shkoja tek Erzeni. Okej, okay, ta bëj pyetje ndryshe, se duhet të që ta nxjerrin live. Do ishe më rehat luaj me një trajner tjetër mos e kishe babain në pankin? Shiko, sepse në një herë, kjo është me dy tablo. Milej sekond, lutem. Shiko, kjo është me dy tablo. Me dy? Me dy tablo. Shiko, unë e shikoj gotën gjysmë plot gjithmonë, sepse shikoj babain tim një motivim shumë të madh për dhënë akoma dhe më shumë fushë. Dhe kjo gjë më ka ndihmuar siç besoj e kam treguar në ndeshjet e kaluara. Jeger, po, ke dhe gjyqin shpirti. Se në një herë mbaron aty dhe ikën largohen lojtarët. Ti me ty vazhdon apo jo? Unë kam pasur gjyqin në thonjza gjithmonë sepse kam babain, pastaj kam xhaxhajin kamë direkt. Ke xhaxhajin nga Gjermania që futet lidhje ndeshjes, kështu që xhaxhaja nga Gjermania pastaj lidhje Skype emision sportiv. Direkt. Edhe ai apo jo Kapllani? Nuk diskutohet direkt pas ndeshje, sepse na ndjek gjithmonë çdo ndeshje na ndjek, kështu që analiz matche. Si është? Analiz match.